Ece cicia ca roda pe telefon tot ziole. Nese. E mora de rapnine scova me cor. E mora de rapnine scova me cor. Corem so, corem o ula me pușu. Corem so, corem o. Medita. Mir jem që shini ajni mirë, ajni lodhë që shpekallani, valla që shtuna me punë të shpijis, me bashkë të umarë kresisht. Për vitria, po qka me thonë për këtë vit jena knoqë, apo dhe këna pas tanët mirat, zgjedhjen saba, zgjedhjen gjysdite, zgjedhjen akshan, para kaftjallit, mas kaftjallit, para drejke, jena knoqë të zgjedhë, këna zgjedhë shka mësë. Por për vitin tjetër presim kryesisht përmirësimin infrastruktur, presim përmirësimin kanalizim, presim përmirësimin e objektiv shkëllore, që me ka pak ma të avancume me bashkimin evropian hap, me bashkimin evropian me NATO-n dhe me Bruxellin. Kryesisht unë mendoj që kemi pas një vit suksesshëm 2013-a, për 2014-ën unë për veti premtoj që Bashkimi Evropian, kryesisht, në shte neve në Ceskan, dhe me hi pa viza. Unë ju baj thirje gjitha grave kosovare, gjitha nanav kosovare që të miren me këpsh, kryesisht, me të miren me perime, pem, perime, pse jo, qërë është farë patligjoni, qërë është farë speci. Thojnë mas pari patligjoni, tani speci, ose mas pari speci, tani patligjoni. E kena gjithka, që kena këtu purini. Purini është shumë kalori, ka vitaminat të mdha. Pra, mesazhim kryesor është me një kastravec evropian.